Ukrainë brenda NATO-s. Po të kemi parasysh presidentin Macron ka qenë ndër të parët që të deklaruar edhe më përpara, nëse Rusia do sulmonte nga veriu i Ukrainës, trupat franceze do futeshin automatikisht në luftë. Pra, nëse do flasim për komunitetin evropian, për bashkimin evropian, mbështetja e Ukrainës ka qenë gjithmonë e hapur. Nga ana tjetër, është çështja e Shtetit Bashkuar e cila ka vendosur në dilemë vendet europiane. Presidenti Trump parashikon për një Ukrainë me territoret të cunguara, pra me një lindje me rajonin e Donbasit të dhënë drejt Federatës Ruse, dhe me idenë që sipas amerikanëve supozohet që Donbasi do jetë një zonë e lirë tregtare. Kjo është pika e cila kundërshtohet më pas nga ana e Federatës Ruse. Federata Ruse nuk e do një Donbas të lirë ekonomikisht, por do një Donbas brenda territorit të Federatës Ruse për të mundësuar atë e cila do ishte vendosja e territori natyral toksor për të bërë lidhjen midis shtetit të rus edhe Krimes, portit më të madh i cili është dalja në Detenezi, e cila është absolutisht vitale për Rusinë dhe normalisht do të këmbgulet me forcë për këtë çështje. Pra, pavarësisht se pikëqasjet janë të ndryshme nga të gjitha krahët, kërkesat janë të qarta, si secili e di se çfarë dëshiron në këtë rast. Duke qenë se kemi të bëjmë me një eskalacion lufte, konflikt armatosur për mbi 3 vite, është kuptuar dhe nga faktorët ndërkombëtar që tashmë është momenti për paqe. Qartë, por kemi presidentin francez Emmanuel Macron, ku thotë se dialogu do të jetë transparent me presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelensky dhe të gjithë partnerët europian, por në praktika mund të flasë një lider i vetëm në emër të gjithë Europës për një mandat të qartë politik dhe ndoshta po e shohim Francën si cilët ndoshta si fushi autonome dhe jo si një pjesë e një bloku. Në fakt, tendenca për protagonizëm në gjeopolitikë është diçka e cila njihet në marrëdhënie ndërkombëtare prej shekujsh. Pra gjithsecili nga vendet e cili pretendon se është fuqi e madhe, dhe nëse flasim për Francën, po, Franca është trashëgimtare e një mbretërie, e një ish-perandorie nga Napoleoni, i një vendi fitues i luftës së parë botërore, dhe një vend i cili ka dhe kontributin në formimin e Bashkimit Evropian. Absolutisht që Franca do mundohet të bëjë protagonizmin. Franca po e bën të gjithë ndërhyrje duke pasur parasysh nga ana tjetër është presidenti rus Vladimir Putin, i cili nuk i konsideron shtetet europiane si element për të qenë negociatore në tryezë. Patjetër. Presidenti Putin, në këtë rast, duke pasur parasysh edhe qasjen që është pasur për mbi 80 vite në botë, Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Sovjetik më tej dhe më vonë Rusia moderne, pak a shumë këto janë kingmakerat në botë. Presidenti Putin nga ana tjetër ka hequr edhe Zelensky nga ana e plotësimit të një marrëveshje me qasjen e qartë të politikës ruse që kemi të bëjmë me një qeveri pronaziste, me një njeri të cilit i ka mbaruar mandati dhe me një njeri i cili po akuzohet për korrupsion të thellë. Do kemi parasysh një gjë, target grupi politikës ruse në përfundimin e kësaj lufte është shumë i qartë. Ata nuk mund ta lejojnë që Zelensky të jetë heroi i Ukrainës. Rusët duan të fitojnë, edhe fitoren duan ta bëjnë në këtë lloj mënyre. Pra Zelensky si entitet politik, si personazh, duhet anashkaluar nga çdo lloj bisede për paqen. Prandaj po ta vini re presidenti Putin, i drejtohet gjithmonë presidentit Trump. Marrëveshja e paqes në këtë lloj rasti po bëhet midis dy të fortëve, që kemi të bëjmë me SBA-n edhe me Rusinë. Nuk po e pyet njeri Ukrainën se çfarë kërkon Ukraina. Të vetmi që po mundohet të mbajë një lloj qasje pro Ukrainës, pro Zelenskit, është Bashkimi Evropian. Po të jemi të sinqertë. Kur është pyetur Bashkimi Evropian për sa i përket konfliktit Rusi-Ukrainë? Kemi parasysh kryesorët, kingmakerat në këtë lojë do jenë gjithmonë dy superfuqitë e mëdha, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Rusia nga ana tjetër. Ky është fakt. Në na pëlqen apo s'na pëlqen, ky është realitet. Rei, ti si shikon pra fitoren e kësaj lufte, kush do ta ketë, Rusia apo Ukraina, dhe nga ana tjetër kush do ta paguajë faturën më të madhe? Faturën më të madhe për mua do ta paguajë Volodymyr Zelensky. Do ta paguajë Zelensky për shkakun sepse do të kemi parasysh diçka. Në momentin që flasim për një luftë,
Një hero lufte është njeri I cili sakrifikon për vendin e tij, që jep gjithçka për vendin e tij. Fundi I luftës tregoi që Zelenski u bë miliarder. Zelenski edhe miqtë e Zelenskit u bën miliarder. Kjo është problematika, prandaj unë mendoj se Zelenski do jetë humbsi I madh. Do fitoj Ukraina. Do fitoj Ukraina sepse do vendoset brenda Bashkimit Evropian. Do ketë mbrojtjen ushtarake të vendeve europiane dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do ketë parat e Bashkimit Evropian për të modernizuar dhe për të bërë efort si Gjermania dhe Polonia. Pra do bëhet kufiri I ri I Europës. Do fitoj Rusia. Do fitoj Rusia sepse në fund të ditës nuk do ketë NATO në Ukrainë. Nuk do ketë raketat e Bashkimit Evropian ose të imperialistëve të dikurshëm në portat e shtëpisë së saj. Fiton Rusia sepse siguron lindjen. Lindjen e cila nëse do të futemi aspektit gjeopolitik, gjeostrategjik, po flasim për toka dhe për një popullat e cila që në fillim të konfliktit ishte pro-ruse ose majoritare ruse. Pra pak a shumë jepi Cezarit atë çfarë I takon Cezarit. Rusia do marrë të vetën, Ukraina do marrë zhvillimin, Amerika do marrë fitimin e saj si elementi kryesor botëror sot për stabilitet dhe për paqe. Pra do vendoset në krye të skakjerës politike të diplomacisë botërore. E qartë, mirë, një tjetër element kyç është se Macron kërkon që Europa të mos lihet jashtë negociatave të dominuara sigurisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. A mund të jetë kjo një përpjekje e Parisit ndoshta për t'i thënë dhe Washingtonit se Europa nuk është më spektatore dhe nga ana tjetër a mund të përkthehet si një tension I heshtur transatlantik? Në fakt, ajo çfarë Presidenti Macron po mundohet të thoj edhe e përkrahur edhe më përpara nga Scholzi në Gjermani, ka një farë sensi logjik. Tashmë Europa duhet të japi një lloj fryme që ne mund të dalim dhe pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra ka 80 vite Europa e cila u formosua nga plani Marshall dhe që qëndron në tutelën amerikane. Unë jam dakord që Europa duhet të jetë fort. Unë jam dakord që Europa duhet të jetë mbi ato baza politike, strategjike, ekonomike, sociale, fetare që ka pasur përpara shumë kohësh. A është Europa sot në gjendje për ta bërë këtë lloj nisme, qoftë politike, sociale apo ekonomike, apo ushtarake në fund fare siç po kërkohej nga presidenti Scholz, edhe e mbështetur nga presidenti Macron sepse të jemi të ndërgjegjshëm. Ajo çfarë ka rëndësi në fund është ushtria, sa e fortë ke dhe se sa në gjendje je për të bërë presionin politik nëpërmjet forcës. Pra të bësh ato që politika amerikane e ka në doktrinën e saj të mirë përcaktuar, paqen nëpërmjet forcës. Europa nuk e ka këtë lloj koncepti. Për shkak të disa elementeve të ndryshme. Për elementeve politike, ekonomike dhe sociale, emigracionit, çështjeve ka shumë mesele brenda Europës.